Koncert në vitin 36 është një film që i rezistoi kohës. Përshëndet nga Strasburgu, regjisori Sajmir Kumbaro. Restaurimin e filmit të tij, 44 vite larg ekranizimit, arkivi i filmit thiri në ndim për koncert në vitin 1936, Quality Matters. Një ekip restauruesish nga India, ndërsa skanimi ju besua kinematekës së Malit të Zi. Çfarë ndjesish ju jep, le të themi, ky lajm i mirë për filmin ku ju keni intervistuar? Nuk ka lajm më i bukur për aktorin, sepse e shohim filmin të rinovuar, ka një dritë, ka një shkëlqim, po ta shikon i krahasimin është i mrekullueshëm. Në ambientet e arkivit mbrëmjene së martës janë të pranishme aktoret Margarita Xhepa e Manushaqe Qinami. Çfarë kujtime shkeni që nga propozimi dhe deri te realizimi i rolit tuaj? Unë isha 40 e pak vjeçe, pianon pak a shumë, e mësova disa momente që mund t'i bie. Këngën e kam dashur gjithmonë, pavarësisht se u bëra këngëtare, po një lloj veshje e kam, me të drejtën. Po më pëlqeu roli shumë, skenari elegant i kishte blushit pa harruar. Në rol ato interpretojnë pianisten Eleni, që personifikon Lola Gjokën, e sopranon Tefta Tashko, dy artiste që nga Parisi shkojnë drejt baltrave të muzeqes në Lush për të dhënë një koncert. Nuk më hiqet kurrë kujtesa, një njohje e vjetër me regjisorin, me Sajmirin, shmiku im familjarisht. Ati papritur në kërkim të rolit, nuk po linte gjimnazës, po linte xhiro, ku do kërkonte një aktore, si nga ana fizike me të, edhe kishte pak anë profesionale. Në moment i shkon mendjet e unë, kjo një dhuratë e Zotit. Si studiuat ju figurën e Tefta Tashkos në atë kohë? Unë kisha lexuar shumë për të, duke qenë ai vokaliste dhe ne shoqëruesit e vokalit saj në për koncerte, e njihja shumë mirë. Për aktorin Mirush Kabashi, roli i Toger Shazivarit ishte debutimi i tij në kinema. Koncert 1936 i realizuar në vitet 78, ju vini me një karakter mjaft interesant në shërbim të monarkisë, le të themi, dhe me të folur në tuaj tipike pak me vështirësi, si e kujtoni atë rol? E dinja që ky film, domethënë ky mini rol që më ishte dhënë, o do të më hapte një rrugë ose nëse do ta mbyllte fare atë rrugë, aq më tepër që un provova për të bërë edhe një element tjetër siç ishte Gagaçlliku. Jo për të krijuar humor, po si thua në funksion të idesh se që përfaqësonte personazhi im. Si e kujtoni këtë ndërveprimin me aktorët e tjerë, me Robert Drenikën, me Margarita Xhepën? Edhe po të mos ak marti që të bërtë të pyetje, dihet që do t'ju thonja, nga një film mbajnë bënd shumë gjëra të bukura, po një ndër to ishte kompaktësia që patën artistët njëri me tjetërin. Filmi u shfaq sot edhe në Libohov, ku realizuan xhirimet. Në mënyrë simbolike, rikthimi i premierës së restauruar u lajmërua përmes një tellalli. Skenari i filmit Koncert në vitin 1936 është shkruar nga Kiço Blushi, sipas tregimit të Dimitër Shuteriqit, baltrave të muzeqes.